Nisë në gazetën Kosova sot mund të lexoni, apo funksionojnë edhe në Kosovë gjyqtarët dhe prokurorët si korporatat? A ka ardhur koha për t'i denoncuar publikisht dhe për të ndryshuar institucionet e tyre monitoruese, si Këshilli Gjyqësor i Kosovës dhe Këshilli Prokurorial i Kosovës? Pse nuk do të lejohet LDK, AK dhe Nisma për t'u regjistruar si një grup parlamentar? Nesër edhe shtojca radiotelevizionit Nisteni, plus shtojca Planeti, pse nuk mund ta ndërtojmë inteligjencë artificiale? Lexojini të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshme. Shmën Kosova sot.